Alhamdulillahi Rabbil Alamin, as-salatu as-salamu ala ashrafil mursalin, nabiyina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Hadithi i fundit tek tema e imamit, pra atij që i prin të tjerëve në namaz, është hadithi i Ebu Mes'ud al-Ansariut, pra jo Ibn Mes'ud, Ebu Mes'ud, ky është sahab tjetër, i cili ka thënë se erdhi një herë një person tek profeti alayhi salatu wassalam dhe i tha, unë tha, nuk prezantoj në namazin e sabahut për shkak të filanit, sepse ai e zgjat shumë atë, pra e fal shumë gjatë namazin. Thotë Ebu Mes'udi, nuk e kam parë asnjëherë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam që të zemërohet aq shumë në një këshill, siç u zemërua atë ditë dhe tha: O njerëz, midis jush ka sprovues, njerëz që i largojnë të tjerët. Prandaj, kush nga ju i prin të tjerëve në namaz, le ta shkurtoj atë, feljugjiz, ta lehtësoj atë, sepse pas ti falet i madhi, i moshuari, i dopti dhe njeriu nevojtar. Pra njeriu që ka angazhime, nevoja për t'i realizuar dhe përmbushur jashtë namazit. Ky është hadithi. Ky hadith, edhe pse duket thjesht si një ngjarje, është hadith shumë i bukur, sepse përveç rregullave fetare të fikut për çështjen e namazit kryesisht që përmban, ndër të tjera përmban edhe morale, edukative, se si duhet të jetë reagimi i muslimanit, se si duhet të jetë sjellja e muslimanit në episode të ndryshme, në situata të ndryshme gjatë jetës së tij. Thotë Ebu Mes'udi al-Ansariu radiallahu ta'ala anhu se vjen një person te profeti alayhi salatu wassalam dhe i thotë: O i dërguari i Allahut, unë nuk prezantoj në namazin e sabahut për shkak të filanit, pra për shkak të imamit që falet me ne, sepse ai falet shumë gjatë. Normalisht namazi i sabahut është nga suneti që të jetë gjatë, por kuptimi këtu është gjatësi e tepruar, e tepronte. Ne kemi thënë mësimet e kaluara që është përcjell që profeti alayhi salatu wasallam në farzet e sabahut këndonte sure nga surja Qaf te surja An-Naba, pra sure që shkojnë 2 faqe gjys, 3 faqe, pra i këndonte këtë sure në 2 rekatet e sabahut, këndonte sure të tilla. Dhe ai që vepron kështu nuk konsiderohet dhe nuk quhet sikur e ka tepruar, sepse është në përputhje me sunetin. Dhe në një rast të tillë, nëse dikush nga xhamati nuk e përballon të gjatësi, që është në përputhje me sunetin, falet ulur. Falet ulur. Por në hadithin ton, imami i përmendur falej më tepër se kaq. Dilte jashtë kufive të sunnetit. Dhe aq gjatë falej sa që i rëndonte sahabët apo xhamatin që falej me të, deri në atë pikë sa ose vinin vonë në namaz, pra të kishte ikur një pjesë e namazit, sepse nuk e përballonin që të gjithin bashkë me imam që nga fillimi, ose faleshin në shtëpi. Nuk e përballonin. Dhe këtu kemi të bëjmë me çiltërsinë e sahabëve. Sahabët ishin të çiltër. Flisin me pastërti, me çiltërsi, jo me nënkuptime, jo me tërthorazi, jo me ironi, jo, ishin të çiltër. Thot, o i dërguari i Allahut, unë nuk e fal dot namazin sabahut, për shkak të filanit, që falet gjatë. Pra e thot drejt, hallin e tij, çështjen e tij, e thot drejt dhe qartë.
Dhe kjo është ajo që duhet të jetë muslimani, çiltërsia. Çiltërsia, kur flet me tjerët, kur sillesh me tjerët, ti je i çiltër. Kur komunikon me tjerët, kur bën një pyetje, ti je i çiltër, i drejt për drejt, i qartë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që të ketë marrëdhënie të shëndosha ndërmjet muslimanëve. Ky moral, ky virtyt është shumë i rëndësishëm. Ti je i çiltër. Jo t'ja ketë muslimanit në biseda që bën me e testuar të, me vënës provat të, me vënës sikletat të, me jakallatit. Jo. Këto gjëra nuk lejohen. Cili ishte reagimi i profetit alayhis salatu wassalam? Thotë Abu Mas'udi, nuk e kam parë asnjëherë të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam të zemërohej aq shumë siç u zemërua atë ditë. Pra të zemëroj në një këshill, kur jep këshillën. Gjë që tregon se ligjësohet këshilla me nota zemërimi. Por zemërim që nuk të nxjerr nga vetëpërmbajtja. Pra zemërim që ti arrin ti kontrollosh fjalët e tua. Jo zemërim që të nxjerr nga gjendja normale dhe nuk di çfarë flet, nuk di çfarë vepron. Nuk arrin ta kuptosh tjetrin, nga që i acaruar shumë. Jo. Profeti alayhis salatu wasallam bante hutbe, zemërohej saqë fytyra e tij skuqej. Dhe kjo ka efekt. Kjo në mënyrë të përgjithshme. Por ti drejtohesh dikujt me zemërim, kjo pastaj ka shtjellim. Ka shtjellim. Pra profeti alayhis salatu wasallam kur fliste për persona jo konkret, pra që nuk njihen, zemëroi në këtë mënyrë. Apo kur fliste në mënyrë të përgjithshme, kishte raste që këshillën e bënte edhe me zemërim. Pra jo gjithmonë të butë, por jo as gjithmonë me zemërim. Dhe zemërimi në një rast të tillë është xhelozi për fen. Është dëmshuri për muslimanët e tjerë që vuanin nga ky imam. Dhe zemërimi në një rast të tillë është i mirë, është vlerë, është virtyt. Sepse tregon xhelozi, dëmshuri, dëshirë për ta ndryshuar atë të keqja, atë gabim. Forcë, tregon forcë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala cilësohet me zemërim dhe jo me mërzitje. Në disa libra e gjejmë gabim të përkthyer cilësinë e Allahut, për shembull el-ghadab, është zemërimi. Disa përkthyes, ndoshta nga pakujdesia, lapsus për tyre, e shkruajnë mërzitje. Mërzitja është dobësi. Mërzitet ai i cili nuk e përballon dot fjalën që dëgjon, atë që sheh apo lajmin që merr, i tilli mërzitet. Hallin që i ka rënë. Ndërsa për Allahun subhanahu wa taala nuk ka gjë që është e rëndë për të. Gjë që është e papërballueshme për të, përkundrazi. Allah subhanahu wa taala cilësohet me zemërim, por jo me mërzitje. Thot Allah subhanahu wa taala, ghayril maghdubi alejhim waladdallin. Dhe jo me ata me të cilët ti je i zemëruar, dhe as me të humburit. Thot profeti alayhis salatu wassalam, man lam yas'alillaha yaghdab alayhi. Ai i cili nuk e lut Allahun, Allahu zemërohet me të. Pra si në këtë ajet kuranor dhe në këtë hadith tregohet qartë që nga cilësitë e Zotit tonë është zemërimi. Fjala e Abu Mesudit që se kam parë asnjëherë profetin alayhis salatu wassalam të zemërojë në një këshill siç u zemërua atë ditë, nuk është kuptimi se kjo ka qenë masa më e lartë e zemërimit të profetit alayhis salatu wassalam. Sepse Abu Mesudi tregon për atë çfarë ka parë ai. Dhe nuk do të thotë se nuk ka pasur dhe raste të tjera ku mund të jetë zemëruar më shumë profeti alayhis salatu wassalam. Le ta lehtësoj atë, cili është kuptimi me lehtësimin në namaz në përputhje me sunnetin. Sepse nuk ka më të dhemshur, më të mëshirshëm me besimtarët, me udhëtarët e tij se sa profeti alayhis salatu wassalam.
O kana bil mu'minina rahim, edhe me besimtarët ishte i mëshirshëm. Thot, sepse pas ti falet i moshuari, i dopti dhe nevojtari. Cili shuptimi me i doptin? I vogli, fëmia. Përmendi të moshuarin, përmendi dhe të doptin, hyn dhe i sëmuri, por edhe fëmia. Thot Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min ba'di quwwati, khalaqakum min da'f. Allahu alladhi khalaqakum min da'f. Allahu është ai i cili ju krijoi juve nga dobësia. Pra fillimisht njeriu si lindi fuqishëm? Ja, lindi dobët, i paaftë për veten e tij. Min da'f, dobësia. Nga dobit e hadithi që mund të përmendim është se ngjojeni mirë të dobi. Lejohet mos prezantimi apo mos falja namazit me xhamat kur ka një imam të tillë. Pra s'let xhami tjetër ku të falesh, është vetëm kjo xhami. Dhe ky imami zgjatet aq gjatë sa që i rëndon, i mundon besimtarët. Dhe jo që të falesh në shtëpi. Ashtu edhe kundërta, pra nëse ka një imam që falet aq shpejt sa sjell mangësinë në namaz, falu në shtëpi dhe jo me atë imam me xhamat. Dhe gjunafin e ka imami, si në rastin e parë dhe të dytin. Keni patë sa? Imam nuk arrin do ta ndjetësh, aq shpejt falet ai. Në ruku, pam, sejdë, bam. Fatiha e këndon me i frym, rrrt, surën mbrapa, rrrt. Dhe selami pastaj më shumë i zgjat dhënia e selamit se sa namazi. E çon selamin tradit më sikur po thorat e zën. Me një të falesh pas një imamit të tillë, nuk arrin dot të falesh një namaz që ti i përkushtohesh Allahut me zemrën, me qenjen tënde, nuk arrin dot të përqendrohesh. Që pa mundur të përqendrohesh. Nuk arrin dot të thush Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Ala në rukun e sejdë. Nëse ka imam të tillë dhe nuk e ku të falesh tjetër, falu në shtëpi. Prandaj nuk lejohet vëllezër, duke qenë se ka xhamia të tjera, nuk lejohet falesh pas imamëve të tillë. Muslimani duhet të jetë xheloz dhe serioz për namazin e tij. Duhet ta madhëroj namazin, është takimi i tij me Allahun. Si mund t'ja lejoj vetes që në takimin tim me Allahun të falet pas një imami që bën një namaz të tillë. E lodh në shpejtësia në namaz. Sidomos kur janë teravit i erë, për 20 minuta të jep 20 rekat plus 13 vitrit, 23 rekat në dorë. Çfarë namazi është? Çfarë namazi është? Allahu ndarojt. Nuk lejohet pas imamëve të tillë. Dhe gjunafi është për këta imam që e privojnë xhamatin nga apo muslimanët nga falja me xhamat. Dobi tjetër është se lejohet që të ankrohesh për një imam kur tjetë të drejtë, dhe kjo nuk konsiderohet gibet. Për shembull, shkon tek myftiu i atij qyteti. Ai është myfti i rregullt fetarisht, ëh? Myfti i rregullt. Kemi të qartë, ëh? I ditur për fenë e Allahut, i ndershëm në detyrën e tij. Allahu na mundsof myftin të tillë. Dhe i ankrohesh, i thu imami në xhamin ku falet, falet shumë shpejt, apo falet shumë gjatë, pra në mënyra që përmendëm më parë. Lejohet që të bësh një ankesë të tillë. Por normalisht qëllimi tjetë korrigjimi i gabimit dhe jo ulja e imamit, kur ai është imam i rregullt e tjerë. Apo kur bën bidate, kjo jo vetëm, kjo është vaxhib pastaj ta denoncosh një imam të tillë nëse
ai qytet ka një myfti që është sipas sunetit, jo myfti që vepron çdo bidate, bën çdo shtjelje fetare apo që e ka kthy fenë në mjet përfitimi personal dhe detyrën që ka në karrierë. Myftin që janë ulën karrire i ka zënë ndryshku aty. Ma shpejt po thuhet karrierja se po të çohet ai në ajo detyrë. U kalbën aty. U kalbën. Thuti çfarë po bëjmë për fenë e Allahut. Hiç, përfitime personale kanë pas. Se janë krejtësisht pa aft. Tjeti aft, hajde ma, s'ka letri, se fenë e Allahut po hecën me të. Por kur është një pa aft edhe ka ndër të cilësi, Allahu na ruaj pasaj. Mirë për atë që e pret, të llogaria e Allahut, subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu nga dobitë e hadithit është se ndonjëherë dëshira e pa kanalizuar në kufit fetar të çon në dëm sesa në dobi. Ky imam, pse zgjasë namazin? Sepse dëshironte ta adhuronte Allahun më shumë, të lexonte Kur'an më shumë, pra dëshira e tij ishte e mirë. Por kur del kjo dëshirë jashtë kufive fetar, atëherë mund të kthehet në dëm. Mund të kthehet në dëm. Pra shihni sa e rëndësishme është që muslimani të mos ndjek emocionet e tij, pasionet e tij, euforinë e tij. Por ndjenja t'i kanalizoj me kufit fetar. Të reagoj, të flas, të veproj në përputhje me rregullat fetare dhe jo nga euforia e tij. Dhe jo nga euforia e tij. Prandaj dhe këtu kemi të bëjmë atë që është edhe ekstremizëm. Nuk është prej sunetit profetit alayhi salatu sallam që të falesh aq gjatë sa ti rëndosh besimtarët. Apo të falesh aq shpejt sa ti rëndosh, ti lëndosh. Apo ti nxjerrësh pa ndjerë namazin fare besimtarët. Rastin e parë, ai që falet tepër, nëse ka nga ekstremizmi, kjo është ndaluar pastaj. Dhe as nuk është prej devotshmërisë që ti ta privosh veten tënde apo prej asketizmit që ta privosh veten tënde nga ato të mira që Allahu t'i ka leju. Allahu është i bukur e do të bukurën, besimtari vishet bukur. Nuk është prej asketizmit që të vishesh në një mënyrë të pahishme. Në një mënyrë të sajuar. Ja. Profeti alayhi salatu sallam ma asketi dhe vishej bukur. Sa që vinte sahabët dhe i thonë, "I dërguari i Allahut, mbaje ti këtë rrobe që ta kesh për ditën e xumë, dhe kur të vinë delegacione që i pret." Pra i pret tjerët, vishesh hishëm, bukur. Si mund dalësh para Allahut, ndërkohë që Allahu t'i ka dhënë mirësi, të dalësh me një veshje që nuk të vetëm shtëpi mund të rish me atë. Mund jo të vish në xhami shtëpinë e Allahut, të jesh kontakt me njerëzit. Sidomos në një kohë kur aparenca ka shumë rëndësi. Nuk po flasim për tu për teprime, por ti je normal. Por shu edhe në arredimin e shtëpisë. Kam dëgjuar raste që ka vëllezër që as tapet nuk mbajnë në shtëpinë e tyre. Dhe as tavolina, as karrige dhe gjithë të e quajnë si asketizëm. Ky është ekstremizëm, jo asketizëm. Ky është ekstremizëm dhe jo asketizëm. Dhe prandaj vëllezër, përmbaju fesë, sepse feja nuk erdhi për ta rënduar njeriu, për ta munduar njeriu, për ta privuar njeriu nga mirësitë. Ja. Por për t'ia lehtësuar ato mirësi që të vinë tek ai. Gjithashtu hadithi na tregon mënyrën e bukur të mësimit të fesë së profetit alayhi salatu sallam, i cili u zemërua dhe tregoi arsyen. Cila është arsyeja? Që pas imamit falen njerëz me probleme të ndryshme. Qartë inshallah?
Ky është hadithi I fundit I temës, se lutim Allahun subhanahu wa taala ta japi dituri në fenë e tij, mençuri në fenë e tij, të na bëj pasues të dërguarit të tij, ta adhurojmë ata ashtu siç ai është I kënaqur, për Allahun subhanahu wa taala. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.